Mirëmëngjes, Marakli, ditë mbarë për gjithë. Sot do shartojmë një arë me syth. Një arë me syth bëhet këtë kohë të shi nga fillimi gushtit deri nga 10 gushti, varet e 15 gushti, varet dhe lëngu që ka pema, se si është mbirmbajtur, sa e zhvilluar është dhe se si bëhet një arë me syth. Nëse je Marakli, mund ta bësh dhe ti. Nuk ka asgjë të veçantë, por që se je pak Marakli e mëson dhe mund ta bësh dhe ti te shtëpia jote. Ndiqe, sot kemi zgjedhur këtë arën charter. Shife, është fantastike. Është kokër madhe. Sot të do marrim këtë pjesën, llastarin e ri, i cili është 1 metër i gjatë. Ja. Pra bëm të nga djeli, pra qarën është një ka bëm nga jugu. Ja. Dhe qanë? Janë tjerë në gjithë. Janë tjerë në gjithë. Do marim dhe këto. Do janë zjerin këtu. Nga mbushët me ljane. Nga përshtatët 0-0 do zjerin këtë këtu. Oke. Edhe këtu. Kemi prej dhe nxjerim prap vjask. Ja. Unë asë. Ja dojë. Dojë. E heqim këtë tegën dhe do i vëm këtë këtu. Këtë këtu do mundohemi ta përshtatim fix. E ku e vëmë të budën këtu dësh. I kemi bos sa kjo këtu komplet vjaskën. Ja. Kur ta mërthim, do të me plasmas do shkojt 0-0 kjo këtu. Ja. Ja, si tip tube e kemi bënë dësh. Ja, baron. Güzel mi? Ja, mish. Tash e kemi kjo ndër Zotit. Shpresojmë të ike këta si për këtu. Ka siguri. Mos njëri do kapet sigur, po shpresojmë që ikin që të dishivi. Ja pra e kemi përthitur 100% këtë këtu dhe këtë këtu. Shpresojmë që njëri të ike i sigurt. Pra ai më to të shi, sot jemi 5 gusht, është koha më mirë për të shartu me këtë lloj shartimi, me sytha.